Gjatë vitit 2024 do të nis puna për zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës dhe rehabilitimin e rrugës Tiranë-Droq. Tiranë-Durrës nis vitin tjetër dhe është me faza. Do të fillojmë fazën e parë që fillon në Tiranë dhe deri në kthesën e Rinasit Kashar dhe pastaj gradualisht do të vazhdojmë me segmentet e tjera deri në përfundimin e këtij aksi kryesor. Nëse Tiranë-Droqi nuk do të zgjerohet, Tiranë-Droqi do të rehabilitohet dhe do të kthehet një rrugë të mirëfillt të një kategorie C me parametra sigurie. E lindur si nevoj pas fluksit turistik gjatë muajve të verës, në buxhetin e vitit 2024 parashikohet edhe financimi i një projekti që rregullon aksin e Eksamilit dhe shmang trafikun. Kemi fokusuar që dhe vitin tjetër të hapim fazën e parë për bërjen e segmentit që lidh Sarandën me Eksamilin, një segment jo vetëm për makinat, po të kthehet në funksion të turizmit duke bërë me zgjerimin e saj me një kursi emergjence për mjetet e emergjencës, pra zjarr fikse, ambulanca, policia, dhe në krahun tjetër në drejtim të detit të bëjmë një shëtitore ku të ketë mundësi të funksionoj për bicikletat dhe skuterat dhe një pedonale. Pra në mënyrë të tillë që ata që duan të frekuentojnë plazhet e Eksamilit në drejtim të Sarandës mos jenë të detyruar të marrin makinën, po të shkojnë me bicikletë ose të shkojnë në këmbë në mënyrë të krijojmë aksesin e zonës. Brenda vitit tjetër, autoriteti rrugor shqiptar parashikon që të kemë përfunduar UNAZA e Tiranës dhe tuneli i Llogaras. Në vitin 2024 ne kemi parashikuar të mbyllim disa nga akset kryesore që ne kemi në ndërtime sipër, që janë duke nisur nga UNAZA e Tiranës, që duam të përfundojmë brenda vitit 2024, pra të gjitha segmentet e saj, dhe duke vazhduar pasaj me gjirdanin e infrastrukturor të Vlorës, që fillon nga bypassi i Vlorës dhe përfundon me Palas Dërmiun duke pasur në mes Orikum Dukatin dhe zhvarin e kurorës që kemi ne që është tuneli Llogaras. Pasi tuneli Llogaras duam ta vëmë në funksionim në fillim sezonit turistik të vitit të arshëm, pra në vitin 2024. I aksesueshëm për përdoruesit e rrugës gjatë 2024-s do të jetë edhe aksi Thuman Kashar, ndërkohë që në fillim të vitit tjetër do të nisin punimet edhe për segmentet e tjera Thuman-Milot, Kashar-Lekaj, Lekaj-Rogozhin dhe Milot-Baldren.